Banoret e Fushë-Mamurrasit në Kurbin kundërshtojnë projektin e nisur për rehabilitimin në rrugës në fshatin e tyre. Personalisht e kam njoftuar ata ngritën në protest me pretendimin se investimi po bëhet pa standarde, pasi nuk është parashikuar sistemi kanalizimeve dhe trotuari siç ishte premtuar. Banoret kërkojnë që të njihen me projektin në rrugës ose në të kundërt nuk do të lejojnë vijimin e punimeve, ndërsa akuzojnë bashkinë e Kurbinit për mungesë transparencë. Ne kemi premtuar me kanalizim, me rrugë, me asfaltim. Kaç vite? Të shtin 2021-shin, ai e vazhdon rrugën tu. Pa ditën e fare se çfarë po bën tur shok. E kërkojmë rrugën me kanalizime brenda sardateve. Edhe tabelën e punimeve. Për çfarë do bëhet dhe kanalizimet e urjeve të Zeza. Edhe kanalizimet kullusët. Këtë kërkojmë asnjë gjë më tepër më. Duhet tabela atë. Ene e di, vjedhet, nuk vjedhet. Bëhet, nuk bëhet. Ene na jena më dakord, nuk thonë se mos bëhet rruga. Por ama bëhet rruga pa tabelë. Pa pyt kanë, pa ashtu në vazhën sen, me tabela që, 100 milion lek, e dim se ka 100 milion lek. Po jo, pa tabela pa ashtu sen këtu, a vjedhet, as vjedhet, a bëhet kanal, as bëhet kanal, a bëhet asfalt, a bëhet zhavar, a se që a bëhet në këtë bot. Mu nuk më duhet sasje investimit, mu më duhet puna që të bëhet, kjetë për të mirën e poplit. Kanalizimet, ujrave të zezat të paktën duhet jenë sëzba, i tërtuar të paktën një metrë duhet jenë sëzba për fmitë. Ku do hecin fmitë, do të futët më ferë, shikoj e ferën. Dhe unë për vete jem me mendimin që të blokojmë rrugën, të blokojmë punimet firmes. Të vëtë rruga si që është projekti, të pohët kanali fundë në fundë, me tubacion, një një krasë do kalin miletit tjetën të ashtin për me kalu makinat. Nuk bëtë ashtë, sigur të i teket bashkisë. Si të me fut gjithë në legëve më gjepë kretarja nuk bëhet. Rehabilitimi rrugës në Fushë-Mamurras të Kurbinit ka njësur një javë më parë, por ende nuk është vendosur asnjë tabelë që tregon ndërhyrjen që do kryhet, vlerën e investimit dhe afatin e përfundimit të punimeve.